Bardhyli, përshëndetje gjithë shikuesve, po e qeni edhe veturën, po të njëjtën ku nuk ishin kjo veturë këtu, pa e pas edhe Bardhylin, i cili është definitivisht një super vëzit. Bardhyl, mas pari, nështë ta me folë pak për karierën tone, një rekordmen në disa shtigje të Kosovës, ha? Po, realisht po, dhe të pëthuj se gjitha rekordet e shtigjeve në Kosovë i ka mëne me këtë veturë, kështu që është një veturë e veçantë, se po ta me veçantë se është e vetëmja në Kosovë dhe në Balkanë. Qëfar lojë është kjo, se gjithë me ndujnë, dhe gjithë, sidomës para 3-4 vjetëve, kur ka orë, 4 vjetë e bunë, a? Po, viti 4. Viti 4, gjithë kanë me ndujnë që është lojë i formullës, po nuk është, a? Në fakt është në pakët formullës, formullanishtë, sepse i ka gjitha preformonësat pëthuset njëtat, kështu që nuk është formullë, është radical sër8 leme, është prodhejmë angles, motorën i ka Suzuki-t, është V8 motor, është 8 cilindrës, me kapacitet të fuqisë motorike 485, ndërsa peshën vetëm 650 kg. Me gjithë këtë fuqi edhe me gjithë, me kaq pak peshë, po besoj që shpejtësia është maramenta. Po nga 0 do të thotë deri në 100 km për 3 sekonda arrin. Më pak se 3 sekonda arrin shpejtësinë. Më pak se 3 sekonda. Kështu që do të thotë aty. Do të thonë 1, 2, 3. E shoh vetëm 100 km. Kërkoj falë se u shkëputa pak për shkak se isham duke i grumbullu disa kërpudha. Tu i shtia aty për funi më smi marr kush se helmoni jo. Gonzë që përmendë edhe Bardhyli, është radikal, prodhem anglez. Është një vetur që i ka dikur rrës 600 kg, po të njëjtën ku... 650. 650 kg, po të njëjtën ku edhe ka një furs shumë të madhe, këto e bënë që me fletëru me jetë qatë shpejtë, sa që... Po, interesant është dalën prej tjerëve në këto gara. Vetëm ti jemi... Po, në fakt po dhe të dhe është vetë një vetur. Ska të thotë në Kosovë? Jo, nuk kam konkurencë në Kosovë, po asë në Balkan jo. Asë në Balkan. Mirë, po unë e marë pjesë edhe në disa gare ndërkomtare. Ku marës në Itali, në Kroaci, në Sloveni, Shqipëri, Macedoni, sepse fatmirësisht jemi të ndërsum nga 2016 në FIA dhe kemi të drejtët e barabarta dhe të të marën pjesë në gare ndërkomtare. Kështu që synimi jam është të përfaqësoj Kosovë në gare ndërkomtare. Para disa javësh, këni qenë pjesë në një gare? Po, dhe të vikendin që lëmë pas, kemi pas garen e partë të kampionatit 2021. Ka qenë garen e Goden të Gjakovës, si pas regulorës dhe të të që dhe kriterët të FIES dhe Federatës. Oshë në bajta e garen dhe të të zuna venin e partë, për ndryshë edhe kam rekordin ati shtevët. A e shtejve edhe njëherë, zdishtë një atë? Po, nuk, në fakt, dhe të nuk e theja, po shkak se nuk kisha vetë vetës me aty prapë rekordin, se po është arsyshme. Me aty rekordin vetë vetës. Tha që është unike dhe nuk ka diqka të tilë në vendin tonë, po që shkallin pasioni për diqka një formullë këtë vetë radikalë? Ose për vetura? Realisht, kam qenë gjithë adhërusi sporteve ekstreme, e si dhe mos ty në vetura, me qënë se prej vitit 2014 dhe tëtë jam kysht në Federatën Autosportëve të Kosovës si pilot, si pas kriterëve të cilat i ka Federata. Dhe në fillimisht këmë fillu me një BMW M3-sh, dhe në vitin 2016, në fund të 2016. Ndërsa në fund të 2016, në 7 orë, pësova një aksident me atë vetur, dhe mas ne, si së nemi, kisha këtë vetur dhe mas 4 mujë dite që ose 5 i pësova aksidentin, e blejta këto, sepse ajo është katru në tërsi, dhe tani e posedojta. A ka qenë fështirë këthimi prej një aksidenti, trauma? Apo shpirti luftarak, adrenalina, dashlija? Unë e mund thamë dhe tëtë që pikë sporit të pilotet që shemi na, dhe në posë besimin të vetë vetja. Kështu që unë e kam një besim të vetë vetja dhe e di dhe tëtë që apo baj, e di që akon bo, e di që shka ndodhe aksidenti dhe fare dhe tëtë së më ka pingu aksidenti që të alok i sport më së mere më me ta. Frigohesh nga Shpejtësia? Jo, asë pak jo. Po të frigohem dhe dhe sulën aty heqë. Sulësh aty heqë, si kurse unë që është sulëm aty heqë. Jo ti, unë është mullë, po me... O dhe mullë. Me më zhjitë pak të lëshë. Po, unë e mujë edhe mullë, është puna e komës, nuk e di mas në i sa vinë vete, po jo, Milat, kësha preferu me provu te. Jo, po, muna edhe unë me provu, më ullë, po...
po du me dit pak, Bardhyl, që se mundesh më ofru me na tregu pak edhe detajet e kësaj makinës që me dit edhe shikur. Kone është hiket timoni për mullë ma. Okej, po, se sim formula? Po. Okej. Për mullë. Që? Mja liru vejtë e srugën. Mirë, po, banë shumë zhurma, po, a mundë në të pak edhe me lëshu, apo realisht, është vetit, është dëshme në rëqë. A, po, po, më falë. Okej. është vetit motori, është pa turbin dhe këtu motori dhe të që janë vetet, shumëse janë stok, pa turbina ka një zhurme ekstrem. Ekstrem, a? I qojmë shikusit për gjumit ata që nuk jënë këfilë. Ose s'kam pikua. Po, shikust, pa tjetër, po dhe banor të i pengojna. Banor të, okej. Êshtë e pa mundëm, pra, me lëshu. Po, të regon, qysh erdhe diri në studion e Klan Kosovës, gudzar medal, rrugve, është rezek medal, qysh e ke sjell? Në fakt, kër është prodhu, kjo dhe thët, lejohet edhe të vëzitën rrugë të përdeqme. Lejohet të vëzitët. Po, mirë, po, për moment dhe thët se kjo është të përdor vetëm për gare malore, Hill Klan. Kam të drejtë edhe në gjitha gare tjera, po nuk kemi sinjalizus dhe regulore dhe të trafikut, nuk të jep mundësin me dalë në rrugë, pa i pas... Në vendin tonë. Po, pa i pas drita, thjeshtë. Kështu që problemi dytë është që se vozitëm një jetë përdeqme, janë pengesat ose polis të vdekur që kemi në për rrugë tona. Do thot është i vetëmi ai problem dhe nëse të zënë policia rrugës me ta nështa ullet e bëni foto. Na jemi të antarësuar në federat dhe kemi një licencë, po për me pajisë me qatë licencë janë kriterit e cilat do të përmbëshës. Shtu që nuk kemi asë i probleme dhe kemi dhe pasaportin, mund të thëmë si loj pasaportat, librezin e kësaj veturës, me cilin i galim dhe pikat kufitare kër marim pjesë nga ratë. Jashtë dhenit. Perfekt. Do të të bëndë për rastë, mundën i medal edhe... Nuk kemi hasë në problemi dhe të të me policinë apo diska, kështu që edhe nuk kemi thyrjet ligjit apo diska që me pasë problemi tila. Do të thësë nuk keni pasë në të një diska të tila. A mundë të me nëzone edhe dikon apo në skosë? Realisht i ka dhe dy ullë si kërë, për shkak se nuk preferohet gjatë garës që marë pjesëone me pasë dhe pilotin në dimës, sepse te garët na që i bojnë atë të Hill Klan, në dimës nuk në avynë. Sërsa në gara rally, po, kuptohet që i ka pilotin në dimës, i atregon rrugën, kthesat, gjitha statistikat. Ku, qatë pëlqem ati, për në masive që falim edhe për rally, për pilotin në dimës dhe vetëm për një pilot, është ma mirë vetë, apo me ndimën e diku pjetën? Gazi për tëtë me dhezë, po qënë pesh, dhije. Do me thonë, s'ka asë shikus, asë këjshi, asë kamermona, zhduken. Hajde, dheze, dheze, afe dheze, bërë. Por me dheze, këta dhe të dhëtë me posë një baterin dimëse. Oke. Që që qatë baterin dimëse nuk e ku marë, sepse nuk e ku besu që i ka marë punë edhe për me dheze. Më vje kesh, po... Kjarë në klantë, najnë mi tjarë zakonë shëmë të njëllë me kërkesa. Bardhyl. Se këmë di që e dhatë kërkesi këshëm realizu pa të lashë. Qështja sigurisht të kje veturë dhe të tëtë, jo vetëm të kje, po të gjitha vetura sportive që marim pjesë në gara ndërgëmtare ose në gara vendore, fillojmë mirë dhe tëtë fillojmë prej pajisjeve të pilotit, që është helmeta dhe tëtë që e keti të anëndorë, pa tjetër dhe tëtë dhëtë me pasë këtë hansin, shkak se kje dhe tëtë vendosit të, mbi këta vendosin rribat e sigurisht që janë atë, dhe në rast e aksidentit dhe tëtë, por mësë me lëndu që afen dhe të kjo të ndronë. Po. Kjo është dhe të kriteri parë, ndërsa kriteri të tjera janë kostumet të cilat dhe të mi posë, pa tjetër të homologume. Hajde mi lotë me na demonstru që është vendosë të kjo. Masë por janë zënë. Po, edhe kështë është i sigur të pilotit. Pas taj regullin dytë? Vendosën rripat e sigurisë këto. Edhe rripat dhe të me qenë të homologume. Dhe të me qenë me 6 pika, 2 dhe të tjenë këto, 2 poshtë dhe 2 ki mes, të manë si pilotat. I ka të sigurisën atë, me ndosën këto gjitha me një vend. Po. Po, gjitha pajisët dhe të me qenë të homologume dhe me kanë me afatë caktumë. Vetëm afati, kur t'i kalën kësoj, t'i smunësh me marë pjesë në garë. Ku, që shi kalën afati kësoj? Data dhe të prodhimi dhe skadimi i afatit sëj. Po qdo e të mbikëshyne nga fia. Pastaj siguria e veturës dhe të rrodhë bartë i dhe të kjo ka hekrat. To hekrat kështom. Te kjo veturë dhe të skemi rrodhë bartë, po kjo që është, sepse është e hapne,
Dersa te vetura tjera, rrëdhbarit dhe ndekoni i homologum. Mm-hmm. Kjo boca e zjarët, kunder zjarët, dhe tëtë në rast të aksidentit. Që e mujnë me marrë edhe këtu. Që? I ka sistemin të pilotë dhe të motori, të rrhiqit kësë siguresa dhe aktivizohet, në që se ka zjarë. Mm-hmm. Dume thonë, siguresa nuk të rrhiqit automatikisht pa e të rrhiq me dorë? Jo. Të rrhiqit këtu edhe këtu. Okej. Okay. Edhe kjo është e rrymës, dhe tëtë, edhe rrymës e preferohet, dhe në rast aksidentit mund ndërprej rrymë më pasporë edhe aja kundër zjarët. Këtu i ka dhe formula nishi edhe gjitha garët, dhe tëtë. Në më thonë, nuk është automatike, është me dorë. Shkanë qëfë se, për shambull, mëse bjerë, në vëdhen, situatat tjetë e tilë, po... Qësë mundësh me tërgjës. Qësë mundësh me tërgjës, sigurisë, në apo... Procesit garës, dhe tëtë, na që garojmë. Apo janë njerës të sigurisët? Janë kujdestartë në përrrugë, dhe tëtë, të cilët trajnohen dhe ata licensohen që në rast të aksidentit një pilotit se cilë tapa du t'i ndërmarin ata. Mm-hmm. Në fakt edhe ata dhe të gjdo pik i kanë këto bucat kundër zjarët, i kanë flamoj që në qovë se kanë do një aksident para me dhe të në pilotin tjetër, ta qëtë flamurin e kush jemi dytyrushëm dhe të monal. Ndërsa flamurin e verdh, a i të regon dhe të që ki rëshitjet rrugës, ish kujdes po. Flamurin zë bi flasë të është që shi kene na flamuri verë me vijat kushe, edhe i tregon dhe thot rëzik shmerit rrugës, që ki rëzik di shka po, me lartë. Dhe thot me këto nga komunikojmë. Mm-hmm. Normalisht edhe trajnohen në mënyrë që po, me reagurë. Po, trajnohen kujdestarë të rrugës, për ndryshe që në marshala, da, trajnohen edhe janë vedishëm se që ka të me bo. Mm-hmm. Po, në Kosova ka pilotit të tilë, ta manë që janë edhe të, sikur se jo, që munden me pas të drejtën me dalë me formullat të tila ose me vetura të tila. Por me arrit deri te formula nishtë dhe të duhet të ndjekësh hapat ose t'ja kushtosh karirën ati sportit. Edhe duke se... duesh prej moshës shumë të vogël, apo jo? Me qenë se fatmirësisht e kemi një Kosovar dhe të cili ka arrit deri tek formula 2-shi, dhe të kjo është fillimi i këti vitit që ka fillu në formula 2, ka që në formula 3 ka të regu shumë rezultate, pas taj si vjetë është në formula 2, dhe po të regojë rezultate dhe këtu dhe da shumë shumë shpejt në formula 1. Perfekt, mirë dhe shpesu. Mirë, po gjithë karierën ja kushtu ati sportit. Hapave të tillë do të jenë edhe shumë të tjerë, sepse më duket që ka jap shpresë dhe kanë gjallë pak ndjenjat e të gjithë meshkujt edhe femrat që i pëlqejnë, po më veçanti meshkujt. Çka kena risi si vjet ose ngarën e fundit, tri femra kanë marrë pjesë në gara majore që është për herë të parë. Po. Mirë. Realisht ka qenë i garuse që kanë traditë këtë sport. Zona doka. Zona doka, po. Mirë, po fatë mirësisht, tash të jenë kyqët edhe tri garuse të reja. Po kriterit për me arri deri të garat malore janë pak që një vitë të si fillestar garus, dhëtë me kalu në gara slëlla në rrëthore që jenë ma rëzikshmeri ma tëllë, i kanë kalu dhe të datë fazë dhe ju ka dhënë e drejta si me garu dhe në gara malore. Ju tha që në gara malore dhe me këtë vetur mundën e apo jo? Po, po, po. Besoj që ndronë pak se shumë i oltë. Jo, realisht nuk... Asë është i pa përshtatë që ma? Po prejk, prej ka pak në rrugë tona, të shku për mareft. Nuk ka dhëtë me qenë asfalt edhe pëse. Se veqe me ndova kështu. Po, të ishte pak me lartë dhe tëtë në që se i ajri i depërton për funi sojt kjo me njerë vitit për i tokës. Këtura, nuk bënë. Po shkojnë pak të motorja, po? Po, zdia qelet. Zdia qelet. Qelet e do një procedurë. Qelet, qelet, po do me qelet. S'këna pak, vetume, unë vishë në televizor, kom po, kërë që këmë të dash me shiju. Okej, atëherë që do një me po motorin, vazhdo një. Hajde, po i shqelim. Hajde, Ardian. Hajde edhe të këtë. Hajde, Ardian, se pëmë duket ma interesant vetura. Me provu. Hajde. Pas pak, Ardianin asjel edhe lajmet e portalit, ku besoj që kena me bisedu shumë shpejt edhe për këtë vetur, sepse del lajmi me njerë në klankosova.tv. Ha, qëtë? Që që shtu t'i e kap, e? Po. Mu më sëmë shtemi. Je, veç që të alë. Aha, okej. Edhe ti si së pritanë gjëtë. Ngritë një pak të nalë. Nalë veç një sekundë. Ju bunë atë e lëshë, vala. Më falë, a? Oke. Ta më puna, kura puna të puna, kura. Po që apo më gani edhe ju musa? E, më i gani që në ndërë e punë. Veç një gjëtë. Më valë që si kërbu dhe atë kapën letë. Edhe këtyne shoferave formulave nuk ju thojnë shoferave, ju thojnë pilot. Edhe jo rastësisht, sepse edhe aeroplani me 280 km në orë ngritet në ajër, e ky shkon 330. Kështu që... Jo, datë vërtet.
A o mirë? Shumë mirë këna po që e këna hapë, se kështu kemi po, po këtë gjendje nuk e kemi po asë njerë. Ok, me qënë se e hapëm këtë kapakën të motori, kjo është dhe të marsh i shpecive nga këtë tjeri mrapa, dhe realisht ndrusin e shpecive dhe të të ka të manë si formula nishë në timan, jo me marsh manatë. Sa shpeci ka? 6-8 me rikëfer 7. Me rikëfer 7. Rikëfer të në e përdoni për raketë? Ja, ndrimin... Rikëfer si sëmë përna muesë. Ndrimin, po flasim për gaz këshnit, apo gaz fren, apo du të me prekë edhe ndrusin e shpecive? Milet dhe të të... Po flasë kështu që shflasëm na këtu, si këfaqilën dhe të përdojnë vetëm start. Oke. Sa po të startojnë dhe të të... Ka me majtë të denë benzinë, nuk ka një... Oke, si në automatik, shumë. Po, gazën kuptohet, e ka që që kanë vetura tjera. Dhe frenë. Dersa ta ne, mas ne shpecit, indrojna dhe të pa këfasirë. Kjo që po pëtë Miloti, shumë logike, se për shambull në qofë se do me gjujtë prejt 4 të sënë 3, na duesh me hekë pa komen prej gazit që... Jo, realisht... E prej këfranin, pa? Të të ranë, duesh me prej këfranin, për shkak se me rujtë marshin. Se në qofë se këthen shpecim pa frenu, atëherë automatikisht të dëmton marshin. Oke. Mirë, cila ka qenë pista ideale që e knaqë dhe kishë ju mas shumë të vendet tjera? Për Kosovës ka pista ideale për këto, përshkak se preferuat në gjitha pistat ku i mojnë në gare dhe pse e në licensumin nga federata. Mirë, për fatë kësirë dhe tëtë nuk i përmbushin gjitha kriterit të cilat lypim, përshkak se nuk i ka bankinat ose ansorit, se detyrimisht dhëtë mi pas 3 bankina për me marë pjesë kë gare. Dersa të nga s'ko hesh, edhe ato që janë jenë vrasë, sepse janë vetëm një dhe ajatë vjen direkt të kuka e pilotit. A është të bodi që kanë këtë fush, apo jo? Kuzesh. Kjo është ndër sportet ma të shtrajta në bot, edhe është shumë vështirë Kosova me kriju kushte, por shpresojmë që këta dashamirë të këti sporti, me u mundu edhe si gjdo sport tjetër me bodi që ka për vetën, pas të edhe shtetë mja undimu. Pushqiet, krejt marketing dhe kjo... Jo, po që kjo është ideja që kjo vetur kushtën 100.000 euro. 100.000 euro, këtu do ashta me dojnë. Ka kopë kostën, realisht e ati ka lukë kostën 100.000 euro. Shqo që një dëmtim me një gorë, mujnë me shku 100.000 euro, edhe problemi është që me vite tona garues të Kosovës, se cili klub ka investu shumë, po këthimi është shumë i vogël, po shqyër. Shqyër që ka... Shqyër, ku përshkani mëne? Unë e mora Ardionin, fëka dojnë, përshkojmë të portali. Po, shkani e ka portali. Shqyër që ka ligji për sponsorizim që ka hi, edhe shumë aletë për juve. Për goma, në sa pëll mund është goma, në sa pëll gara. Ajo, më shpëlletojnë portal heqë. Ashtë po më interesonë se këto kushtojnë 2-3 euro një par goma. Se dhe ashtu kemi vetëm 2-3 minuta dhe shpëlletojnë portal heqë. Gjithimi të lumëtur, po, që kemë të bistedu për goma? Gjdo pjesë se edhe goma të i përshitit, të gjitha janë që i porositën për shteteve tjashtet, sëpse në Kosovë nuk ka, nuk prodhohen, nuk gjenë asë mi blek të, vetëm dhëtë me direkt në përvasit avonit, ku prodhohet në Anglikja. Mas nej, ma ofer dhëtë të Kosovës e ka një përvasit një hungares, edhe për mes ati furnizona me goma. Shko, provoje pak ati ardhja, nësë nësë po muje po lakë më shumë. A mundesh me kry një garë me një palë goma? Në fakt, kjo e lip, gjdo garë goma të reja, po të marë për asysh kvalitetin e rrugës që kemi na, nuk i hargjanë, sepse nuk ka grepë asfalti këto, dhe na i përdojrë edhe ma shumë. Pas kem fat në atë aspe. Po, Bardhyl, nëse është ndo një dëmi vogël, së flasë për të mdoja. Nëse e kësha provu në djenin që shumë ullë. Jo për dëmet të mdoja, po për matë vogël. A mund është me që, a ka në Kosovë njerës që din me përnu qoftë në motor, apo edhe jashtë kështu? Realisht këm pas defekt në vitin e galum dhe të në sezonin 2020-es, këm prish diferencial të iret një pjesë cila i silë rotat, edhe direkt është dashtë se prodhem anglesë është kë hevlan të iret këj marshe, direkt në fabrikat i është dashtë mi porosit, ku më ka kom një kost të digonë over 5.000 euro. Edhe 2 dome që në. Me që ato 2 dome të vogla? E në Kosova ke përvu me që u dika me regullu diçka, asë të ke gudhu, apo zë të në kërkosh? Në nuk njëtën e përdeshme të thëtë, unë nuk jam mekanik e vetura dhe kështu që detyremisht në detyrona me që u dikon. Në fakt, e shëgjera asë të në po, për Kosovë, vlasë, deri me tani këmoj tek servis vali,
që gjendet këtë ofrënim. Mirë shumë, shumë mirë. Sepse edhe nuk po preferoj dhe thotë edhe nuk po kam besim në Suzin këtë. Unë nuk e di se unë s'kom veturë. Po është më mirë atë edhe Klani ka çu vetura atë edhe unë edhe kështu. Po e dim që është më mirë masi veç edhe Klani edhe formula atje shkon me u rregullu. Ardian, lui se po të thotë. Ideas Ardian dush më ulidh se i shkosht me pistën që më bën pyetje të thotë ku e ke shiu këtë veturë, është pista në gubje të Italisë, të thotë që kemi garu. Edhe aty do të dikum shiu këtë veturë, po mos ta rrotë në Kroaci, në Buzet. Po. Është pistë mjaft e bukur, është pistë e cila i përmbush gjitha kriteret. Edhe në fakt po e dita atë pistë sa të skerëm është me vozit. Mirë, dëshirojmë shumë sukses, a shpesojmë që kemi mi mri majët dhe me qenë i poari në çdo garë që ju merr një pjesë. Faleminderit. A kemi bu në falë, para se më u shkëput, do të bësh diqka për trinjt e Kosovës që dëshirojnë të jenë të ardhme si kurse ju? Po në faktu në këmë kriju të është një varë karirën në këtë sport dhe Federatat të Sporteve të Kosovës planet dhe thotë dhe armija këti sportit është që të aeroportit të pista ku përmohet drag race, aty parashirë dhe thotë marohet pista e kartingu që fillon karirë e këti sportit, pista e drag race, pista e slalomi që i plecën gjitha kriterit që fmitë të andë dhe të të kur të rritin të kenë edhe të të rritin suksesin ashtu që shlypet. Falemderit shumë. Falemderit shumë. Shihemi herave të tjera, shumë falemderit.